Na ke ardhë, na erdhë të... Në ardhë një moment të vështirë që ishim ne, që i refugjat të urë në salë, që në ardhë një moment shumë të vështirë, ishim të tremur. Të tremur, e? U tremë mbrëmë e me në orën ty, kemi qërë. E oqim, largua, e pjume, i ku tërmeti. I ku shetani. I ku syri, i ku syri. I ku shetani. I ku syri keqë. E, atë e lumë. I ku tërmeti, të dhe. E ka rrë, po. I ku shetani, i ku, largua. A taksoni, taksoshe. O malakasra, taksoshe. O malakasra, e kjo. Malakasra, e malakasra. E di qeveria, për i dhe. Erdi shteti këtu. Pa ulu dhe një malakasta. Se kemi punë të dy në bashkë. Ulu malakasta. Erdi shteti. Ja. Ha Jakub, e mlodhe? O Jakub, po pse mlodhe? Se mlodhe. Nuk i bie do. Jo, jo, ke drejt, ke drejt ashtu. Do të ti ngodhi atë. Ka gjë, ka gjë. Do të ka Klarino, mile. Ska gjë malakasta që do dhe pa Klarino. Jo, këndoj. Ja, ja. Ne ke patur një belo malishin. Malakasta. Erdi shteti, erdi shteti. Po, po, po. Erdi qeveria. Më falë, zonë, një ke parë një... Po. Një... Që ja mori, do më dhejë, mori me një ka i në përmeti, pak i kise, da mirë të velua. Ullu, ullu, ullu. Urdo, urdo. Ullu malakasta se kimi... Unë jam i vjetë në tërë takur. Përshëndeti volës. Unë jam i vjetë, më falë, eh? Po, po. Prezantimin, nga je? Nga Lushnja, Mjëzëqeja. Mjëzëqeja? Po. Gjeri me Delia. Rofsh. Viron Balindi. Po. Unë jam Sokrat Islamaj në Kremenari, në Fratari. Në Fratari, ere Niko Fratari. Shati qëtë Kremenar. Kremenar. Takzoni. Olgi Shameti në vlojë. Se jeni djemë qapkena. Jeni djemë qapkena. Djemë e zemër. Në këshu njo. Fratarin. Kam shumë respekt, se vetë është veshejnë në fratar. Ku? Fratar? Tani në merë një qikësi nga malakasta e i gëndet i të shikë. Po, po, po. Mushaj. Ate Niko. O Niko, pa ade apër, o Niko, o Niko, o ade apër, vla. Në orë mi foli. Për shëndesin dhe gjithë. Mushaj një. Mushaj një. Pa... Pa ma thua edhe një më falë, dhe njëra të fjanën që dhe në fillin që ta mishtet se gjuan. Edhe njëra të... Ate që the, ja, erë dhe t'ju që ishte... Ja, pa, me pa pushë, pa në dhe të mërë të mërë. Erë dhe t'ju dhe i ku tërmeti, dhe. Jo, e ta vetër. Ullum që ka tjerë, po? Në nëzort atë frikë se ne po bëjmë që në orën 2 të natës. Po, ku ka frikë shqiptartë? Ure, e dhe... Po, ku kemi frikë? Imbusu, boj, matra, imbusu! Eri qeveria... Po, ku ka tërmeti frikë atë tërmeti, e? Erë të juve, në nëzort atë frikën. Edhe imi të lumë dërson. Po, këndojnë me juve, edhe unë ka një shëndet për... Organizatorin. Nga Vlora, Gonjatin, në mrekullushëm. Takëzoshe, Oldi. Takëzoshe pasha, takëzoshe re. Takëzoshe vëllah, shëm do në mikë. E po, Olgi vesh vetëm, ka dhe ty, ka dhe tre shokë të tjerë. Nikon, Nikon, si ka i më një një? Niko, Arjani dhe Edin. Arjani dhe Edin. Niko, Arjani, Edin. Monti, dhe Monti atje. Oltin, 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 Oltin. Edhe Nardi, edhe Nardi. Nardi është... Edhe Nardi, shefi Nardi. Nardi është... Shoqata, shoqata. Zuar shoqata. Sa më shumë me migrantë. Zuar. Zuar Vlora, zuar. O moj Vlora me kuror, të uronje shimdjetor. O, Sokrat! Malakasta Igrë, he pre se po prisim të nga Malakasta Igrë. Moj Vlora. Tërmeti Igrë. Malakasta Igrë. Ma do frekim. Ma do një kërin kërë. Ma se rinë këma, s'ka një. Shkrepe. Shkrepe. Pa he pre, nga Malakasta pa. Da marsh? Ti da marsh? Ti da marsh? Unë të da marsh? Jo, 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 se shka malakasta e një. Dale, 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 dale. Jo, jo, jo. Malakasta e një. Jo, se shka malakasta e një. Në e shka, në shka. Shilege pa mu shuro motë mo shilege. Në moj shilingin.
tu në zaqin dhoshi legi. Qa e dhe të tu në zaqin dhoshi legi. Ashtu, ashtu! Shtatë si bëllë o la moshe lëngë. O dhe shtatë po si bëllë o la moshe lëngë. Shna erdhe këtu në zaqë të shë lëngë. Shna erdhe këtu në zaqë të shë lëngë. Gëzuar Malakastra e gëzuar. Gëzuar Vlora. Gëzuar. Gëzuar Mizdeqeja, Tepelena. Gëzuar Çamëria, gëzuar Çamëria. Gëzuar Çamëria, gëzuar. E thash unë Mizdeqeja Berati. E thash. Jas. Ja dhe po gradecin atë gëzuar. Po të vdes. Ai ta përshëndesin dhe kolegët ton. Po gradecin atë gëzuar. Gëzuar. Dalë gjosh, nërdi. Dalë gjosh. Dalë. Prapë shë nike, prapë shë nike. Dë shë nike, dhe nja, po të dalë. Dë shë nike, dhe nja, po të dalë. Unjera moj beke, tjetra, sorkë moj, dale. Unjera moj beke, tjetra, sorkë moj, dale. Unjera moj beke, tjetra, sorkë moj, dale. Po kam një qënqë, mu të buftë, dale. Dale. Ata gëzuar, Malakasta e ikë! Ajde, Malakasta! A, Niku! O, Niku! Gëzuar shë Niku! Malakasta, file! Fratari! Ajde, të përshë, ajde! Ajde, doli, një doli për Malakasta e ikë! Për... Për... Aaa, ja dhe i përshë Niku! Ajde, dhëndë në Vlora, dhëndë në Malakasta! Jo, së shdëndë, rëndajon i përshë në kërë! E, kala. Hajde një dolli për Nardi. Për Nardi që t'ashtu. Da gëzoshë Nardi. Pa gëzoshë, pasha i ishu. Ja, ma se i fatë një beqanë, jo. Ma me lakti. Olli. Pajde i shumë i nabrora, ka i të nëshu. Oja, që kënaqëm. O, që kënaqëm këtu në zaqin, dhe. Kësë më dojnë në Malakasta, jo? Opa. Oho. Opa! Po forse sa dia, ja mo. Ka me pasare ora 10. Mo dale che che non la casa con gli intati. So che mi è presa. Ma che mi buona è, vai di buona è, buona è. Ma la casa mo così capo. Ma la casa che già che signore. Ehi. Nuk ano zi, kush i kap, kush nuk i kap, nga jemi nga, jemi rosti ka që jemi një. Gjithësoj! Jemi një do të gjithë! Hajde ta gëzojmë të gjithë! Hëtë lukëtë! Ja të edhe njërë! Sina Lucia, Sina Fieri, Sina Vlora, nga jemi Shqipëria e Shqipëria. Na jugu në veri, na veri u në juk, jemi vëzër modra edhe... Zjarë Vlora, zjarë Vlora! Are Vlora, are Ismail Qemali që gjithë atje! Nga era, pilpili në Malkën dot, Thank you. Yeah, dude.
Ku do vej? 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 Ku do vej?